Një shir masiv ka ndodhur këtë të shtunë në një lokal në plazhin e Bunecit, në Himarë, ku autorët kanë qelluar me armëzjarrin në ajër duke rrezikuar jetën e pushuesve. Katër persona, mes tyre dy kushërinj dhe dy vëllezër, janë konfliktuar fizikisht duke qelluar njëri tjetrin me grushte. Sherri agravoi deri në përdorimin e armës. Sipas policisë, fillimisht Sherri nisi nga dy kushërinjt, Eduard Veliu 42 vjeç dhe Alfred Veliu 46 vjeç, të cilët janë konfliktuar me dy vëllezrit. Nikolin Laska 40 vjeç dhe Alët 38 vjeç banues në Himarë, të cilët më pas i kanë kanosur, duke qelluar me armëzjarrin në lokalin ku po qëndronin. Ngjarja ka ndodhur në mes të sezonit turistik dhe në një zonë të populluar nga turistët, duke shkaktuar pasiguri tek ata. Ngjarja është tentuar të mbahet e fshehtë nga pronari i lokalit. Policia e Himarës ka vënë pranga dy persona, Eduard Veliu për armbajtje pa lejë, kanosje dhe plagosje e lehtë me dashje, dhe pronarin e lokalit për pengim të zbardhjes së vërtetës. Ndërsa kushëriri tjetër është shpallur në kërkim po për kanosje, dy vëllezërit që ranë prej dhunës dhe u kanosën me armëzjarri janë proceduar penalisht në gjendjet e lirë. Gjatë kontrollit të arrestuarve u janë gjetur armëzjarri dhe armëgjahu, si dhe një shënjestër optike sniper.